Në emër të Atit, Birit edhe Shpirtit të Shenjt, fort lumturi, vëlezër dhe motra më Krishtin, hylindësja ishte njerisit të gjithë, por me që e deshi Perëndin më shumë nga të gjithë, u bë më e lavdëruar dhe më e bekuar. Shpirti im madhëron Zotin dhe mendja ime u ngazëllua më Perëndin, shpëtimtarin tim. E të rëshenjta u bë banesa e fjalës, pasi në mitrën e saj hyri krijuesi i universit, dhe këtë gjë ajo e paranoi me përulësi duke thënë: ja ku jam shërbëtoria e Zotit, u bëf të kun si pas fjalës tënde. Ajo lindi dritën e vërtet, burimin e pavdekësis. Kujtojmë fjalët e kryengjëllit Gabriel drejtuar virgjëreshës Mari: asgjë nuk është e pamundur për Perëndin. Kur Perëndia dëshiron kështu, dhe rregulli i natyrës ndryshon. E të rëshenjta është personi vetëm dhe i papërsëritshëm në të rësinë e njerëzimit. Quhet e të rëshenjt, sepse ajo hapi qiejt dhe na solli në tokë trupërisht Krishtin, si Perëndi të përkryer dhe njeri të përkryer. Me anë se të rëshenjtës mbar njerëzimi merë pjesë në misterin e trupëzimit të Krishtit. Kështu hylindësja bëhet porta e shpëtimit, sepse ajo solli në jetë Krishtin, dhe Krishti na dha kishën, e cila na sjell shpëtimin. Prandaj edhe ne i psalim të të rëshenjtës e përmbishenjt hylindës e shpëtona. Në personin e Shën Maris u ngrit lartë me nderim të veçantë gruaja, si nën e përbashkët për të gjithë fisin njerëzor. Pra ajo është nëna shpirtërore e të gjithëve, e imja, e jotja, e jetimit, e çdo të riu, e të vjetri. E duke qenë e tillë, se cili prej nesh mundohet ta ndjek nga pas e ta imitoj atë në çdo hap të jetës. Hylindësja është hirë plot, e papikulluar, e papërlyer, e pacënuar, e pastër dhe bekuar nga Perëndia, ku të gjithë brezat do t'a lumërojnë dhe gjithmonë do të thërasin gëzohë nuse e panusëruar. Ajo ishte gati për të sakrifikuar jetën dhe dëshirat e saj, që të bëj instrument në duart e Perëndis. Po ne, në jetën e përditshme, ka qaste kur duhet të vendosim cilën rrug duhet të ndjekim. Perëndia na ka dhënë lirin për të zgjedhur ose bindje, ose mos bindje, ose pranim, ose mos pranim, ose jetë, ose vdekje. Hylindësja ishte dritë për shpirtin e rrësuar, shpresë për të dëshpëruarit, ngushëllim për të pikulluarit, strehë për të gjithë të krishterët, gëzim për çdo shpirt. Hylindësja ishte një virgjëreshë kulluar, prandaj le të jemi edhe ne të kulluar nga çdo mëkat trupor, por edhe me mendje të kthjellët dhe largë çdo djallëzi satanike. Nëse duam ta imitojmë hylindësen, duhet të luftojmë ndaj të gjitha pasioneve. Le të bëhemi imitues të saj që të fitojmë virtytin. Atëherë e të rëshenjta, kur do të na shohë të stolisur me të gjitha virtytet, do të bëhet nëna jonë shpirtërore, e cila do të ndërmjetësoj për ne tek Krishti Perëndi. Prandaj ne sot i lutemi asaj me gjithë zemër, se çdo shpresë me ty e varo, nën e Perëndis, ti më ruaj.